teknikës një më prej unë në thonë qka është optika. Në lëndën e fizikës, këta nxënës të klasës së 9 po përgatiten për testin e arritshmërisë. Por aty janë vetëm dy nxënëse. Mësimdhënësi Idris Islami arsyeton këtë situatë për shkak të migrimeve nga fshatrat. Gabimin më të madh kanë bërë kur kanë ndaluar transportin publik, se nxënës dashte pa dashte dashte më largu prej këtu. Por nxënësit thonë se kjo është përparësi me numër të vogël, pasi arrin të mësojnë më shumë. Është një ndësi ma ndryshe, por është edhe një ndjesi ma mirë, përshkak se mësimdhënësit kanë më shumë ku, për më mirë me neve. Shkolla Rilindja në Keqekoll ka gjithsej 19 nxënës, por s'ka nxënës të klasës së 2. Do vit shkollor, neve kemi mungesë të nxënësve, minus 5, nxënës 6, ka pas vetë që edhe 10 nxënës, dhe më thonë është tëra numri nxënësve. Situatë e njëjtë është edhe në shkollën Avni Rustemi në Mramor. Për çdo vit llogaritën dikon mesatarja 8 nxënësve më pak. Domthon për 10 vite dikon llogaritë që dikon 70-80 nxënës jena minus. Kryeqyteti ka gjithsej 5 shkolla me numër të vogël të nxënësve. Sipas udhëzuesit të Ministrisë Arsimit janë të prioritetit të lartë për të bërë një lloj riorganizimi brenda shkollës. Janë paralele të ndara në fshatra të ndryshme, pra janë vetëm 5, fatmirësisht që nuk janë pak, por në krahasim me komunat tjera ndoshta janë më pak se sa komuna që janë më të vogla se Prishtina. Me situatën aktuale po merret Ministria e Arsimit. Sapo grupi punues të sjell draftin final, bashkë punim edhe me drejtoritë komunale të arsimit, do të mirën vendimet për mëtutje, njëkohësisht duke shikuar edhe risistemimin dhe rikualifikimin e mësimdhënësve. Udhëheqës të Asociacionit të Komunave të Kosovës kërkojnë reagim më të shpejtë nga niveli qendror e lokal për këtë situatë.